Dixit edhe Nina dhe i kena super aktiv. Do me tonë prej që ka nërë, janë super energjik, ase të dojsh vëq me lujt bashk, të dojsh me bu fun, po që qëtash Dixit, qëtash ka, okej, okay. Hajt shko, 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 shko. Mu Dina po mërën, shko, që dit rrën. Shko, shko. Bashk me Dixin edhe me Dinën ka ardhë Jasmina, me cilën do të flasim pikrisht për këta dy qenusha teje simpatike dhe shumë dito është në bitë gjitha edhe shumë të të edhe shumë të mbë në bitë gjitha. Mirë më njështë, Jasmin, mirë të kjojnë. Dhe shta ma më rahat ndijën me qenë dhëtë ofër teje kështu si një lidhje super dveçante pas kanë. Po, mirë më njështë edhe juve, mirë më njështë televizionet dhe gjithve, mirë se ju kom gjithë. Falënderit shumë, e vlerësojmë që ke ardhë bashk me Dixin edhe bashk me Ninën, me tregu bashkë shumë për historinë e tëne, sepse ne e bojmë këto për krejt ata adhurus që jënë të kafshve, edhe cilë ndoshta dhe kanë qef me marrë një kafsh, por nuk dinë se që shmi u qasë. Sa është probleme i pas dë në shpe, sepse kujdes tja është zakonë shumë kërkojnë. Normal, si qëndë, ashtu edhe kafsh tjera, ashtu e pjokje, jënë duhet pak ma kujdes, pak ma fështir. Êshtë normal, duhet se qeni i ka ato procedurat e veta cilat duhet më mirë mbajt. Êshtë ushqimi, është kontrolat të mjeku, shëtitjet, minimumi 2-3 herën dit, që me konë qeni i shnosh edhe me konë i lumtur me juve. Po, unë... Bicën ta i ljumëtur. I ljumëtur, se qeni është shumë reflektanë, shumë e tregonë ato, a është i ljumëtur, a jo. Mendojnë në njerëzit, adin, po qene, sen, mendja nuk nja u merë, derisa se ki një qenë, edhe unë e ka mendu ashtu. Po, kure e ki në shpe, në 100% të ndronë në ritme, unë mu për vete, foli personalisht, 100% ma ka ndru ritmin e jetës. Ritmin, bindjet, idejet, gjithë shka. Gjithë shka. Jo më kona dhuru se kafshve gjithë, po pri si ko marrë këta, ka ndru krejt, adhe në kështu. Disponimi. Është lezet se, adhe në që thojnë se unë jetaj vetë, kërë thojnë që është me njëzë, ka kështë thotë mirë me njëzë, se këtëjnë të dytë, e kanë ato lojën e mëngjezit i sabona unë e gati për punë edhe shëtitja me njëherë shkojnë të dera që i din që duhet me dalë jashtë edhe këthehemi, ushqimi, mbyllim dyrt edhe unë e shkojnë punë, këta rinë presin dheri sa të vitë. Është një rotë shumë interesant, inteligente dhe që ka një lidhje shumë të veçantë me pronorin e tyre. Për shumë edhe kur erdhe në studio, vetëm afër teje të doshtë me ndajtë edhe të kuptu vetëm ty. Interesant është bashkë kjo rotës, normal të gjithë sa din janë qenë lidhën me pronorin e vetë, po kjo rotës e ka një specifik, me thonë, shumë, nuk dojnë. Për atë arsye edhe janë, i ka marrë dy se me në diksi shumë, kër shkoj shanë punë, shumë bujke, lehke, adin, kryoj këtë problemet vugla, edhe atëre me konsultim të veterinarit e sen, ta nëse ki kushte, nëse mundësh, atër është mirë me imbajt të dytë, adin me marë edhe një, që bashkë, po tash janë të pandashëm, adin, kështu, përlahën, duhen, kjo është shumë i kujdesshëm ndaj kësajna, kur penoj kjo, kjo ndalët, nuk jam merë ushqimin deri sa hanë kjo, a kjo është shumë ma aktive, kështu më duket që është... Bajza që janë ma të përgdhejnë e vetë, kështu që edhe këto e shprinë, edhe kafshë. Po, qësh nga treguve mbra pa kamira dhe historia, këtë te për e veçanë qësh ke vendosë me marë Dixin fillemisht, me bo pjesë tonën, nështë ta mundesh me i tregu edhe shikuesve, sepse vërtit boni shumë për shtypje. Po, një me Dixi është dashuria shikim të parë që thojnë, kom shku, kom pasë papagala, si tigrita të vula, edhe jom shku në shqitore me ble ushqimin për ta, i kom po aty në ato që imbojnë për mshitje. Edhe si e kom po Dixin, jom dashuru. Edhe vetë e kom pëjtë, më falë njësa kështë të në ashtë në shqitje, më kanë të regu që po, në shqitje është,
edhe thasha, bën me kartel. Tha jo, valla, ne nuk bën, po me cash. Thash, a bën me aqit shiritin, se kom po adin, kur është i rezervum që aqesin shiritin, tha po. Edhe unë shku deri në bankomat, kom gjerë paret edhe drejt, në shqitore kom ble. Pa e vetë, pa asë qëfar race, qëfar karakteristika, qysh, qka. Edhe unë e pa pas kur që në shpe, është një sfida, dhe se dranë. Super sfida, do me të nështë një këtë një këtë një këtë të rrë. Edhe veq e kom marë, e ka nëzirë pri asojna edhe e kom marë, e kom përqof një erë, thute që anë në kështu, edhe kjo ka me të adin se klësht janë pak ma se, dhe qysh të lujtë, edhe drejt atë i kom marë, thash, veq që ka duhet ushqimin që këtysh, në kese, edhe të shpia. Pa ditë kur gjohë, ade. Ashtë pe baba, po ma bënë, tha ku keqet, 2 orë, ade. Tha shë që ka kom ble. Edhe unë e qenin, ade. Tha qen, qka se, edhe pse, i ka dasht kafsht, ade. Prindi, tha shë e mora. Ane, beqe, tha shumë i vogël, qysh keme rrit. Ade në është, thash jojo, thash rritet edhe prej aty, mo, kë ndryshe e quj Sultan Suleiman. Se por e ka në qashdo. Se rrin edhe në shpim, veqen fotele, ka qef, adin kështu, bas. Ku bas, adin i dan vendet pak ma, adin vazh veçanta, edhe këtu, kur të rrin në prejën tem, kur dalë në kafeq, kur dalë diko, kë dojnë gjithë, nuk e len këtu, po dan vetë më ullë, une në prehen, a këto du na me majtani edhe kjo, do në normal. Vish për du mja kalzu shikuzve fustanin e endines, vish mja kalzu. Jem e regullu pak. Qësfar fustani e ka? Qëre? Qe? Ti, dilë të drita, shmen. Edhe këtu ishtu në kisë një. Faktikisht e të një të isha mbuti ma i mirë se qysh me trajtu në fillim krejt një kofsh, na që s'kem një uri edhe vendosi me marë pa e ditë qka na prej tutje. Për shambull pa e ditë që duhet me mësu për me hunger, orarin, për nevojat e veta personale. Ushqimin, gjitho që janë, do me thonë nëse kur te merë në shpesën, sëpari duesh me vendos. Tina, që hajde me të pa kamerat ty, jo më më shefti që to. Hajde, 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 hajde. Qikje që ashtë? Ullu, Dina, nana, ullu, qashto, bravo. Spore, dush me ja caktu një vend, une ja kum caktu vendin ku me ndon ujen edhe ushqimin. Pri që ka në ardhë, që se e mësojnë ku është. Edhe fillim krejt të pijat në shpejën ku në tekën. Ajo është normale, derin moshën 4 muj, 5 muj, që qenushat, klyshat e bojnë e bojën, se nuk e kanë atë halatë zhvillu me instiktin që duhet. Po, pronari duhet me konë pak ma i kujdeshëm, edhe i durushëm, edhe me lonë vende caktume, për shembul, se deri sa ti krynë ato 3 vakcinat e para, nuk preferohet me dalë jashtë, me pas kontakt, se jënë dësmundje që jënë edhe vdekje mbarëce edhe vdekje pruse për klysh. Edhe e lenë, jënë ato pelinat e posaqme, adin që ja lenë që me mujtë me i kry nevojat. Une faktikisht me këta kom pos pak durim, normal, ka njëherë, jënë se jemi njerës, adin bosh nervoz, adin po duesh me përbalu, kër e donë dishka, e përbalon. Edhe që të shë sahërë, shpeshi që të shë jashtë që me mësu kë vendin ku duhet me bu. Mas moshës 5 muj, 6, absolutikisht që 5 vjetë janë, veç nëse është i smutë, do me thonë nëse ka probleme me barkë e dishka, absolutikisht kur asë njëherë nuk e ka mboshpe. Po që shpe kalojnë bashkë? Bashkë, mirë, mirë janë. Që shpe ka njëtën e për bashkës këta dë? Mirë janë. Tha që dikë si ka shumë kujdes për Dinën, por që a ka shere që bojnë bashkë? I bojnë, do shere po janë. Ashtë jetë a shumë e fështirë me 2 qenë se sa me një? Po, normal, adin është se me 1 qenë problemi maj madhë është kur dalë. Se me 2 qenë duesh me pas shumë a shumë kujdesë.
faktikisht edhe kur ka qenë tjere, se ne për me të sulmu apo për dishka tjetër, aden me dy është fështirë, se duhna me i rujtë të dytë. Po, dyqysh tash jo më mësu, edhe më duket që kur në vesin a i ki fështirë, a se aden me dy, thëmi jo. Aden se, ndoshta edhe kur i donë shumë e përbalon edhe ata, aden, edhe, po, janë në ndëgjushëm, Diksi është pak ma i ndëgjushëm, se Dina, se kjo është lasdrojkë, për ndryshë. Po si jetë? Shumë është, aden, është lasdrojkë si në shpesi, me krejt, ka qëftit me ditë, kësa nuk i interesojnë qenë, interesojnë shqitoret, interesojnë me hinë hymje, me këqyrë, qëka ka... Mu vesh, mu zbukuru, mja qitë na i shalë. Po, na i shalë, e dishka, me garderobë. A dhe i sa Diksi kë, a dhe një ka ata shokët e vetë me cilët lunë, da lunë e jeta i ndardani, fati është që i kemi parë që dy a dhe në atë, kemi koku me i shetit, i kanë shoqënin e vetë, e kanë një luje, e kanë një blume. Blumin e ka, kjo e ka si simpati. E të ranohët, kur vjen blume që vjen të one, me shoqen time, ja që dalin, atëre kjo nuk shenë, gjithë ka është masajna, nuk din, kur gjo, hup! Hup! E sa shpesh... Gjdo ditë zbanë, ose... E, a bojnë gjelës ndaj njeri tjetëri në rrasë të tila? Ja, jo, jo. Kjo ka qef me bajtë. Aden, një, dë, ecë edhe dënë mu bajtë. Aden, që kishe une me bajtë. Edhe, e ka një vesë, si nuk dënë te, une dina ajo po hecim, aden se duhet mi krinë vojtë. Ajo veç shtrijet edhe kështë, shtrijet në tokë edhe me të katër tate edhe kishe tash skiqare pa marë. Edhe që ashtë do luftojmë. Luftojmë. Një farë gjuhë interesant, definitivisht është puna e komshme. Shumë ashtë. Po sa jënë se jënë kështu ndështë ashtë shënur me qenë të tjertë rrugës kur delë me ishetit. A lehin ose a kërën problem duhet një largu? Diksi le, nuk i donë qenë të rrugës. Ka pos dy herë, ka pos përvojat këqia. E kanë kafshu edhe prija të hershit. Aden ka probleme me qenë. A diri sa Dina, Dina jo, Dina me kreqen, me qenë të rrugës, me pitbull që thojnë o janë të rezikshëm, me kreqen është ma... Ma e dojshme. Po, me që thatë, këta janë dvegjel edhe besoj që asë nuk kanë trejnë njerëzit me uafru, me i dojshtë, se diri sa delë me një qenë ma pak ma të madhën rrugë, me njerë kryohet ajo frikat e njerëzit që munden me i kafshu ose diqka. Po, qashtu është, fati është që ja ka njësë populli, pak me kuptu edhe që donë të është kafshë edhe që nuk ka tutë prej tëne. Që normal këta janë të vëgjene në ase, ka edhe ase që tutën. Që ku, o thëmë, o mësë tutë se mas pare nuk i lëshaj se janë të lidhen. Nuk afrohen të njerës. E dyta është që janë të vëgjene këta nuk kanë fuqi, nuk janë ase. Po, me gjithat aden shumica ja kanë fillu njerëzit me kuptu që këta janë, aden nuk janë agresiv, janë qenë. Une për gjithë kur takoj fëmi, aden zakonisht nonat, jo se qenë të hanë folje, aden thonë mos njëse njetë. E për cilë ajo tuta. Shumë e vërtet, unë e thëmë që gjithë shka njësë prej... Jo, e njëni dë nonat, mëse hanë qeni ty, adin nëse nuk e bënë një sen, nëse zakonisht fulli, thëmë mëse njëse njëtë nuk i dihet që shka. Se në qeni e njën kur tutësh. Edhe kur asë, edhe qenë të rrugës, kur e din që tutësh, ata edhe ma shumë është ajo, adin e kanë atë trimëri. A ma përdo kam jau qenë një Instagram dyve, edhe mi qitë fotografi që atë gjithë, se ko kanë shumë shok. A ma prej disa fotografive që i kemi pa, shumë shpesh pjau stilojshë dhe flokt. A ma kjo ko ka blogere.
Kjo ku ka bllokere, hajde. A, kjo është mafia. Ka pe ma me dashni, jo shpend. Kjo është mafia e Dardanis. Dardani krejt i njohin, aden krejt i din, krejt me fmi, me krejt. O ta ungt ma që fistunin. Kemi garderob. Ka garderob, mësuj se ma shumë se one. Kjo ta më më tipike, si famra, ta më më tipike. Tipike. Jasmin, knaci e veçan që erdhe, na disponove shumë definitivisht bashkë me Dixin edhe me Dinën. Po shpresoj që po takohemi prapë, po e ndonjë material interesant bashkë me këta të shëtit. Faleminderit edhe juve që na keni ftuar këtë mëngjes. Faleminderit ju shumë. Edhe na falni nëse juve ju kanë bo... Jo, na sjellën një energji shumë të mirë. Na knoqemi. Se këta janë pak më aktiv edhe është vendi i ri. Edhe kanë qef gjithçka me bimë poq, a eksploru. Na jemi pisu me kafshë dhe kuptojmë që është faleminderit. Ai na tërshme me po ata krejt çka po ndodh këtu. Po, është dele, me... dele janë qenë te po që nuk e shënuan vënën. Jo. E fati jam. Është një mesazh që gjithkush kush ka kushte edhe që ka mundësi, edhe normal që i don e ka spore dëshirë dhe nerva. Dhe ti dhe të merë, se një me të ndroj njëtën 100%. Si përfundim, kanë mundo të e për të ljumëtër, kështu me pranin e një qenit në shpe. Edhe nëse një are mbo në qenin, atëherë e kuptën, thotë, qëka kom mbo. Faleminderit shumë, Jasmin, faleminderit edhe juve. Që ishit pjesë e emisionit. Faleminderit edhe juve, ditën e mirë. Faleminderit. Faleminderit shumë se... Tash është koha me kalute disa informacione nga sporti, do sjellim një përmbledhje të përgatitur nga gazetarët e redaksisë së sportit në të shtatë. Pas kësaj do të themi me një histori tjetër shumë interesante. E bëjmë një super foto me këta dy. Okej.